Përshëndetje që të gjithëve. Është me krenari dhe kënaqësi të veçantë që ju uroj juve dhe të gjithë kolegëve dhe kolegeve tuaja t'i gëzoni këto uniforma të reja që janë jo thjesht veshje të reja, por janë një instrument i ri dhe plotësisht funksional për punën e vështirë dhe fisnike të policisë shtetit. Dua që qysh në fillim të shpreh mirënjohjen dhe falënderimin tim qeverisë së Turqisë dhe personalisht presidentit të Turqisë që na mbështetën në këtë kërkesë dhe bën të mundur që sot policia në shtetit të jetë njësoj si të gjitha policitë e zhvilluara, ku pjesa e uniformave operacionale është tani më në dispozicion të gjitha tyre që në punën e përditshme të terenit e kanë të domosdoshme këtë uniform. Ndryshe nga e shkuara e afërt, kur pikërisht mungesa e uniformave operacionale përbënte një ndër shumë problemet me cilat përballej punojësi i policisë shtetit. Shumë kush mund të priret të thotë se në fund fundit kjo është thjesht një tjetër pjesë e fasadës së policisë shtetit. Por kushdo që e thotë këtë nuk kupton dhe nuk do të kuptoj se në fakt kjo është pjesë e pazëvendësueshme e të qenit punonjës dhe drejtues në një policisë shteti të suksesshme që i përgjigjet në kohë reale në të gjithë territorin e Shqipërisë sfidave të saj të përditshme. Nuk ka qenë as 100 dhe as 10 vjet më parë, po vetëm 3 vjet më parë, kur policia e shtetit edhe për shkak të uniformës ishte bërë objekt barsaletash. Nuk ka qenë as 100 dhe as 10 vjet më parë, po vetëm 3 vjet më parë, kur policia e shtetit perceptohej në të gjitha anketimet e publikut si një prej 3 institucioneve më të korruptuara të Shqipërisë. Dhe është vetëm në 3 vjet që ky perceptim i shqiptarëve është përmbysur plotësisht dhe si tregojnë të gjitha anketimet, por mbi të gjitha anketimet e bëra nga institucionet prestigjioze ndërkombëtare, sot policia e shtetit është institucioni më i besuar i qytetarëve të Shqipërisë. Dhe janë jo pak, po janë mbi 50% e shqiptarëve që e rendisin policinë e shtetit jo vetëm në vendin e parë të besueshmërisë tyre ndaj institucioneve të këtij vendi,
por edhe me notat më pozitive. Nuk ka qënë asë 100, asë 10 vjetë në parë. Po vetëm 3 vjetë në parë, koha kur policia e shtetit shikoi si një rifugio peccatorium për ata që nuk dinin të bënin asgjë tjetër, dhe që vinin në radhë e kësaj policie drejt për drejt nga kanalet e klientelave partijake. Ndërkohë që për trejat dhe trejnët me ambicie, policia e shtetit ishte zgjedhja e fundit për një karrierë në jetën e tyre. Sot, vetëm 3 vjetë më vonë, janë gjithmonë më shumë të rinjë që e shohin të ardhmen e tyre me krenari në policinë e shtetit, pasi tani më, policia e shtetit nuk është një zyrë pune për ata pa shkollë, për ata jashtë moshe, apo për ata që nuk din bëjnë asnjë punë tjetër. Po është, në radhë parë, një detyrë ku kushdo që ka privilegjin të zgjidhet për ta bërë, ndihet me dinjitet plot si qytetar dhe si shërbëtor i këtij vendi, i këtij shteti, i këtij populli. Nuk është asë 100 dhe asë 10 vjetë në parë, po vetëm 3 vjetë në parë, koha kur policia e shtetit ishte e tradhtuar, e braktisur dhe e pafinancuar. Ndërkohë që sot ju këtu dhe të gjithë kolegët dhe kolegët tuaja jeni dëshmitar jo vetëm të rritjes si asnjëherë më parë të rrogave tuaja, por edhe të një modernizimi të përditshëm të policisë shtetit përmes investimesh të vazhdueshme në infrastrukturë, në teknologji, në edukim dhe trajnim të vazhdueshëm të të gjithëve ju. Prej sot, në rrugët e qyteteve, qytetarët do të shohin një polici të ripërtrirë edhe nga pikpamja e dukjes, një dukje që në fakt pasqyron besnikërisht për mbajtjen e re të punës dhe të moralit të policisë shtetit. Ju jeni të gjithë dëshmitar që në momentin kur ne na udesh të marrim detyrën përballë një krize kërcënuese financiare dhe për arsye të domosdoshmërisë ka përcimit asaj krize të firmosim edhe një program shtrëngus me fondin monetarë ndërkombëtar, pagat e punojtës policisë u rritën sido qoftë me 25%, ndërkohë që me bugjetin e vitit arshëm, duke filluar nga 1 marsi i vitit 2017, pagat tuaja jo vetëm do të rriten përsëri, por tani më ato do të kapin nivelin e lartë të rajonit tonë, duke mishruar edhe zotimin tonë që të kemi një polici shteti ndër më të mirat në rajon dhe ndër më të mbështeturat financiarisht dhe moralisht në rajon. Sigurisht që ky është objektivi vetëm i 4 viteve të para. Ndërkohë që
ambicia jonë e shpallur botërisht është që në 10 vjeçar policia e shtetit shqiptar të jetë ndër policitë më të mira të Bashkimit Evropian. Dhe ne jemi të vendosur që të ecim drejt këtij objektivi, ashtu si kundër jemi 100% bindur. Për ditë e më shumë të bindur se ky objektiv është jo vetëm i mundshëm, por edhe tërësisht në mundësitë tona për të arritur edhe më parë se sa fati i 10 vjetëve duke nisur nga viti 2013. Ne jemi të vendosur që të vazhdojmë të implementojmë një reformë e cila e ka kthyer policinë e shtetit pranë qytetarit, pranë komunitetit, dhe ka përmbysur një raport absurd të deri 3 vite më parë, ku shumica e policisë shtetit ishte në përzyra, dhe një pakicë e tradhtuar dhe e braktisur jepte e merte në teren, duke shtyrë makinat që mbeteshin pa naftë, dhe me uniforma që siç e thash, ishin më shumë frymëzim për Barsaleta se sa motiv për të respektuar figurën e punojësit policisë shtetit. Nga ana tjetër, ndërkohë që mbaj këtë fjalë, shoh pas jush në një sfond shumë domethënës edhe murin e yjeve të të rëndëve në krye detyrës në radhë e policisë shtetit. Dhe nuk është as e rastit dhe as e tepërt që në çdo herë ne qysh ditën e parë kemi nënvizuar me vepra, jo me fjalë, jo vetëm respektin për punojësit e policisë shtetit në detyrë, por edhe mirënjohjen për ata që kanë rënë në krye të detyrës. Dhe sot familja e një dëshmori policisë shtetit përfiton pension të përjetshëm dhe mbështetje të drejtë për drejtë financiare për fëmijët, ndërkohë që në momentin pas rënies së krye të detyrës shpërblehet më një herë me 10 paga. Nuk ka paga, nuk ka pensione, nuk ka shpërblime që mund të kompensojnë boshllëkun që lë një dëshmor në familjen e vet dhe në zemrën e kolegëve të vet. Por nga ana tjetër, nuk ka se si të mos e kujtojmë sot, se nuk ishte 100 vjet, nuk ishte as 10 vjet më parë, po ishte vetëm 3 vjet më parë koha kur familjet e dëshmorëve të policisë shtetit ishin të braktisura, të harruara, dhe madje ndjeheshin rëndom e të poshtruara, për shkak se jo vetëm nuk gjenin një dorë për të mbështetur, por nuk gjenin një derë që hapi pasi trokistin. Shumë të nderuar punojës dhe punojësit policisë shtetit, ne sot jemi në një periudhë me një rëndësi të madhe, në një betejë që vazhdon për ditë. Më saktë, në një luftë për të ndarë jo vetëm një herë e mirë nga e shkuara policinë e shtetit, por edhe një herë e mirë kufit që në një vend modern, në një vend zhvilluar, në një vend të sigurt ndajnë shtetin me krimin. Kufi që ne i gjetëm 3 vjet më parë këtu brenda.
dhe që prej 3 vjetësh fal për kushtimin tuaj janë shtyr për ditë duke zgjeruar për ditë hapësirën e veprimit ligjit të shtetit dhe duke ngushtuar për ditë hapësirën e veprimit të krimit dhe të pasojave të kriminalitetit. Por ka ende shumë luftë për të bërë. Krimi asnjëherë askund nuk zhduket një herë për gjithmonë. Por ne kemi një ambicie të shpallur si detyrim ndaj qytetarëve të vendit dhe ndaj gjeneratës tjetër që kufirin me krimin ta vendosim aty ku krimi mbetet një herë e mirë në cep, jo në qendër të jetës sonë përbashkët siç ishte deri 3 vjet më parë. Nuk dua t'ju marr më shumë kohë dhe nuk dua të zgjatem më tutje me sa shumë kemi bërë së bashku, por dua t'ju them se edhe këto uniforma të reja, se cili për jush duhet t'i kuptoj ndër tjera, si shprehen kuptim plot të vetdijes son, se kemi ende shumë më tepër për të bërë së bashku. Ne do bëjmë çmos në çdo hap, që ju të ndjeheni gjithnjë më të mbështetur, të ndjeheni gjithnjë e më të respektuar, dhe që çdo mëngjes kur dilni nga shtëpitë për të shërbyer shtetit dhe qytetarëve, të ndjeheni mirë dhe të lini pas shpinës suaj prindër, fëmijë që ndjehen mirë dhe që ju presin plot dëshirë dhe krenari kur ju ktheheni në darkë pas punës suaj. Mirënjohje për gjithçka që ju keni bërë dhe bëni, respekt për punën tuaj të vështirë dhe për arritjet tuaja shumë të rëndësishme të këtyre 3 vjetëve dhe kurajo e suksese të përditshme në përpjekjen e gjithanshme për ta bërë policinë e shtetit gjithmonë më shumë një pikë referimi të komuniteteve dhe të qytetarëve, që ata të ndjehen më të sigurt dhe që ata ta ndjejnë këtë uniform aleat të përditshëm në jetën e tyre dhe të familjeve të tyre. Shumë faleminderit edhe një herë tjetër.